Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Fjalët e fundit të 35 vjeçares së shtatzënë, e cila u ekzekutua nga burri, rreth orës 18:00 këtë të mërkurë para Klinikës së Gjinekologjisë ka ndodhur humbje jete. Dyshohet se ish-burri ka vrarë gruan e tij shtatzënë. Ngjarja ka ndodhur pikërisht në oborrin e kësaj klinike, ku ka pasur edhe kalimtarë të rastit. Sipas burimeve, bëhet e ditur se fjalët e fundit të gruas janë dëgjuar përpara se të humbte jetën. Po, më duket se ka qenë shtatzënë, sepse ka bërtitur, pasha këtë fëmijë që ka me lindë sonte. Ai veç ka nxjerr armën nga xhepi dhe e ka qëlluar dy herë, ka shtuar dëshmitarja. Si ndodhi rasti? Duke u referuar medjave, tregohet se 35 vjeçaria kishte qenë shtrirë në klinik dhe ishte në muajin e 9 të shtatzënisë. Ajo ju kishte thënë infermierve se po dilte deri te kioskat në oborrin e QKUK-së për të blerë diçka. Pasi kishte kryer blerjet, ajo ishte ulur për të pushuar pak tek ulset në oborrin e gjinekologjisë. Aty ishte shfaqur ish bashkëshorti i saj, i cili me armëzjarri i dha fund jetës së saj. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.